Që para viteve 90 kanë ekzistuar dy projekte të infrastrukturës rrugore që do të mundësonin lidhjen e Laborisë me Bregdetin e Jonit. Njëri u realizua në gjysëm, tjetri në mënyrë të çuditshme u ndërpre. Aksi i parë, i hapur gjatë viteve të diktaturës dhe sot plotësisht i rënuar, e thuajse i pakalueshëm, është ai që nxjerr fshatrat e Laborisë në Borsh. Projekti i dytë, që mbeti i papërfunduar, është aksi Kuç-Pilur-Himar. Për bllokimin e tij gjatë viteve të demokracisë, sidomos pas viteve 2000, intelektual të njohur të qytetit, por edhe banor të thjesht, bëjnë përgjegjës elementë të saktuar ekstremist grek, të cilët i druhen zbritjes së banorëve të Laborisë në Himar. Duan se ja se si puna do më thënë sa mercenar të dhe më që duhet të përvesojnë ati, si për shembol kretari korporativis i bashkis këtu tani që thotë jam grek, a i nuk është grek, a i e ka progonat, pre arje neve të bëllanet fisi më i madhë në Himar, jemi janë nga progonat. Duke undrojtur për balë një shpluurosje të mundshme të projektit të rrugës që vinte nga Laboria, Omonia, Dega Himar dhe vetë Kreu Bolano, kanë kundështuar realizimin e investimit në një ujësjellës që furnizonte qytetin me ujin e Kuçit. Në Himar jemi të gjithë me veshka u vla këtu, nga uj i Kripur që kemi ati. Dhe aji uj i Kuçit vete...